pikresht prapa shtëpisë të ndjerit. Më pas, kufomon e mbulon me material të ndryshëm, si dru, plastik, thas letre. I hedh jashtë shtëpisë në një vend deri tani të pa identifikuar. Vëllai e ka vrarë vëllain për pronë, madje edhe më keq. Një person me inicialet G.K. Emrin e të cilit për hir dhe respekt të familjes nuk do ta shqiptojmë të plot. Akuzohet e më pas dënohet me burgim të përjetshëm për një ngjarje që kishte ndodhur më 11 shkurt 2020. Sipas akt gjykimit, G.K. gjatë ditës kritike kishte pasur konflikt për pronë me vëllain B.K. Gjithçka kishte ndodhur brenda oborrit të shtëpisë në rajonin e Rahovecit. G.K. i dënuar tashmë me burgim të përjetshëm. Sipas akt akuzës, ishte fyer nga tani i ndjeri vëllai i tij me pretekstin se po i ndërhyn në familjen e tij. Pas këtij konflikti me vëllain G.K., thuhet se është kthyer në shtëpi dhe nga xhepi i jaknes e kishte marrë revoljen dhe rreth orës 11. Ishte kthyer përsëri në shtëpinë e vëllait. Duke shfrytzuar pjesën e pasme të shtëpisë tani të ndjerit, hyn brenda në shtëpi, hap derën e sallonit dhe derisa tani i ndjeri ishte i shtrirë në divan, duke folë në telefon, i pandehurin nga dera shtjen me armë 3-4 herë në drejtim të ndjerit, duke e goditur me predha në gjoks, duke lënë të vdekur në vend, më pas i pandehuri largohet duke shkuar në shtëpinë e tij i cili pasi është rrësuar, përsëri shkon tek shtëpia e tani të ndjerit, e merr kufomën dhe duke tërhequr zvarr me një batanie e qet në obor të shtëpisë pikrisht prapa shtëpisë të ndjerit. Më pas, kufomon e mbulon me material të ndryshëm, si dru, plastik, thas letre, drasa, letër të zezë e gjërat të tjera, të cilat më pas indez duke krijuar një zjarr të madh i cili qëndron indezur 2-3 ditë. E të mërshme, aqë e të mërshme është kjo pjesë e ky rast. G.K., si pas akt akuzës, pas e kishte vrarë vëllain B.K. Trupin, ja kishte djegur në oborrin e shtëpisë dhe më pas mbeturinat së bashku me disa mbetje kockore të tani të ndjerit, vëllait të tij. I hedh jashtë shtëpisë në një vend deri tani të pa identifikuar. Qëllimi ishte zhdukja e gjurmëve. Dënimi me burgim të përjetshëm për njeriun që e kishte vrarë vëllain dhe ja kishte djegur trupin në oborrin e shtëpisë. U vërtetua dhe e mori edhe vulljen e gjykatës supreme. Në fund të 2023-s.